Berishës, sepse me sa njohun, ndoshta në mënyrë modeste, historinë e Partisë Demokratike ka patur gjithmonë masa intermedia ose minoranca që nuk e kanë dashur asnjëherë Sali Berishën nga viti 1991 në kongresin e parë 25% me vonë 15 kur ishte kryeministër me pak tani më shumë. Pra gjithmonë ka patur një dinamik mos pajtimi, le të themi, me leadershipin e tij, por kanë qëndruar dhe janë me Partinë Demokratike dhe mendoj që kjo vlen. Sot Ali Besh shkruante, dhe fundit me ju, këtu janë spunto edhe për gjithë pasfolësit tuaj, shkruante, nëse për Qendrën Demokratë kushti është thjesht Berishës dhe me Sali Berishën, ishte një lloj pyetje retorike kjo. Ka të drejtë? Po nëse pranon Sali Berishën i bie që do jesh me Edi Ramën tani, se kjo është dikotomia, nuk është se ke shumë ndërmjet në aksionin opozit-qeveri. Do të thonë, o do rreshtohesh në opozit. Ndoshta Ali Besh vazhdon të zgjedhë Lulzim Bashën. Qeshja është të zgjidhin njerëzit. Kjo është problemi. Si jemi akoma në 2025? Basha mendoj që kishte shumë pak njerëz me vulën, ka ende shumë me pak pa vulën dhe është mirë që gjithë ata që janë me Bashën dhe që janë demokrat të kthehen tek Partia Demokratike, sepse unë nuk besoj që ka një njerëz që ka përfituar më shumë nga Partia Demokratike se sa Lulzim Basha me postet që ka patur ministër, kryetar bashkie, thash gjëra të tjera plot, kandidat për kryeministër, e shumë gjëra. Kështu që është koha që t'ja u kursej, le të themi, disa shqetësime të vogla, të cilat do jenë me ze në tryezat mediatike për të bërë, për të mbushur darkat të shpenzimit të opozitës. Koha është që letë merë me qeverin, jo me opozitë. Kadili, konsiderat në parë për këtë moment për Partinë Demokratike, kalimi vullës të kë mështesit Sali Berishës? Shë, mbyllje e vendimi gjykatës për mua mbyll një grop, një varë zbuluar që kishte opozita, vula formalizon atë që u konfirmua që në kuvendin e 11 djetorit dhe 18 djetorit, pra që shumica e demokratëve aktiv, për i quaj, në mbështesin iniciativën e Berishës, aksionin politik opozitar që nga i moment e kam bajtur a i grupim, grupimin të të ka qenë inexistentë. Në kuptimin e opozitarizmit dhe të aksionit politik. Unë jam i bindur që po ta vrasim mendjen, ta shtrydhim mendjen, se cili prej nesh nuk gjen dot një moment aksioni politik, duke pasur deputet, vul, gjithçka. Kulmi është që në çaj qytet në 14 maj ditë të kaluar nuk donim ditë dil në garë. Ke vul dhe shkon në garë. Ai tjetri pa vul, shkon në garë, sepse ka ndarë mendjen të bëj politik. Nuk të bën vula politikan dhe nuk të heq mundësin për të bërë politik vula. U mbyll ky konflikt dhe është lajmi mirë për opozitën, që të paktën mos harxhohet falni energji për kush e ka, kush nuk e ka. Në këtë aspekt jam. Kjo mbyll, po ndërkohë kemi hyrëdalje. Ali Besh largohet nga grupi, dy deputet të Bashës vinë tek grupi i demokratëve. Pra, Partia Demokratike vijon të jetë për çfarë apo vula i bashkoi? Vula ndau, dhe të temi formalisht, pra njohu formalisht, ligjërisht, atë që është aksioni real politik i opozitës dhe njohu rithemelimin. A është rithemelimi i mjaftushëm për gjinë, për qenë gjithë PD? Ajo nuk është për mua. Nuk është, sepse ende dominohet nga një model politik i vjetër, nga i cili unë nuk shpresoj, nuk besoj, se mund të ketë një lajm të mirë politik për shqiptarët, për opozitën atë parë dhe për shqiptarët më brapa. Se në shërbim ne kemi për shqiptarët. Qofse kemi thjesht për veten tonë, një pjesë mund të bashkë, një pjesë mund të rrimë njanë, është histori tjetër. Çfarë është lajmi i mirë është që nuk do jetë më ky konflikt formal në gjykatë, nuk është më arsye për të fshehur veten disa nga ata që thoshim rrim ke Basha, se rrim ke PD-ja formale, ke rrim ke sigla, rrim ke flamuri, rrim ke historia, jo. Kjo punë mbyll. Sot njerëzit do të marrin vendimet e tyre politike. A janë këto vendime politike si një pjesë ndoshta që duan të bëjnë një parti tjetër? Janë të lirë, le ta bëjnë. Në qoftë një pjesë thon po do shkojmë, do respektojmë aksionin politik që ishte më parë. Edhe këta janë të lirë ta bëjnë, por kam vetëm një problem me këta. Duhet të japin një arsye pse ishin andej. Nuk e quaj normale që ke ndjetur deri dje dhe me që vendosi gjykata ti ndrove mendje. Unë ndarjen e Berishën nuk e kam pse është nën grata. Nuk e kam me Berishën se ka apo s'ka vulë.
Unë kam vajtur në kuvendin e Berishës, 11 dhjetor. Kam vajtur edhe në 30 prill. Në të dy rastet kam pasur vetëm një mesazh. Mos u kthej në kryet kësaj partie, se i vret të ardhmen kësaj partie. Dhe unë mendoj që Berisha ja vret të ardhmen partisë. Berisha ka energji, ka talent jashtëzakonshëm politik, po desha zotësi politike, por shkollë politike e ka përcyer. Ju thoni ka përcyer, po votat nuk e tregojnë këtë. Megjithatë, jo, ky është diskutim tjetër. Votat brenda PD-s është histori tjetër. Po patjetër, po të shaj edhe ti po të shaj që në vend Berishës, 30 vjet në krye të saj partie, ke bërë deputet me qindra, ministra nja 50, kryetar komunesh e bashkish, drejtor dogana, shtatimesh. Dakor, sot që kam atë fuqi e ka ai. Se cili nga ne këtu po të shaj pas të fuqi, po kjo fuqi. Fal, çfarë rezonon kjo? Çfarë rezonon kjo publik? Në opozitë çfarë rezonon? Një mëshirë deri ke 20%, 25%? Ta nuk e dim, duhet ta shohim tani. Çdo sondazh dhe sot këtë. Zgjedhjet e para një viti treguan këtë. Ky është problemi i Berishës. Dhe ne basni sot nuk e kemi. Zgjedhjet e fundit kanë mjaft handikape për patjetër çdo pa zgjedhje në Shqipëri kanë handikape. Atëherë, supozojmë që kanë handikape. Ishin koalicion, kishin komisioner, kishin para, kishin. Atëherë, një nga arsyet që më pëlqen që u mbyll ky konflikti i vulës është që nuk ka më mite të gënjeshtërta. Si Basha, është vërtet 2025 është test, po. Miti i Bashës ka ndërkombëtarët me vete, duke i keq përdorur ndërkombëtarët, ndërkombëtarët i jep kanë vulën apo heq kanë vulën Shqipërisë, Partisë Demokratike të Shqipërisë. Dhe nga ana tjetër Berisha që humba se s'kan vulën. Ishte një kohë në fakt që ndërkombëtarët ishin më bashkë. Te vula? Ishin më bashkë. Tani